Albert Mysliu, analist në Maqedoninë të Veriut, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të diskutuar pak rreth asaj çfarë pritet të ndodhë tashmë në Maqedoninë e Veriut. Zotë Mysliu, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit për thirrjen. Një fitore e thellë e VMRO DPMNE-s pritej që do të fitonte, por nuk e di nëse kishte pritshmëri apo kishte njerëz që e mendonin një fitore kaq të thellë të këtij subjekti politik. Shif, fillimisht VMRO DPMNE nuk ka pas datë edhe më të mira, po jo me këtë refleksion votash. Kjo ishte një dështim i plot i LSDM-s, edhe kishte një dalje shumë të vogël, ashtu që rezultoi që edhe BDI-ja me Frontin Evropian është fituesi me vende në parlament i dytë në nivel të Maqedonisë që nuk ka ndodhur deri tash. Ashtu që kjo ishte një kombinim i dështimit të LSDM-s me angazhimin maksimal të VMRO DPMNE-s, e cila i rriti edhe votat për president në raundin e dytë. Ashtu që ato lirisht mund të shpallin fitore serioze, absolute, prej pozitës të opozitës. Dhe më thonë, kishte një këtim shumë interesant. Fillimisht them se ka një qetësi dyditore, cilën nuk e kemi pa që 3 vite mbas zgjedhjeve lokale, ku gjithashtu fitoi kjo VMRO DPMNE, dhe më thonë, kemi qenë nën presion lajmeve të rrejshme, aferave korruptive, cilët anoncoheshin vetëm në përmjet medjave, ka pas një presion, edhe është pak e habitshme këto dy ditë që kemi një qetësi relative, edhe normalisht është betejë zhvillohet në teren tjetër. Kemi një debat pak më serios ndërmjet partive politike shqiptare, fituese dhe humbëse. Narrativi është kush e fitoi votën shqiptare. Mendoj se në fund do dalin me statistika, edhe ajo do të vërtetohet, është pa evitueshme se Fronti Evropian e ka fitoren, po uroj që mos shkojnë edhe në detaj edhe në vendvotime që ta sqarojnë fituesin te vota shqiptare kush është, që nuk kam dilemën të Fronti Evropian, po pavarësisht ka një preferencë të VMRO DPMNE-s për opozitën shqiptare. Vetëm pak, zotë Mysliu, se do kaloj te kjo pika, por dua edhe një koment sa i përket Frontit Maqedonas dhe pastaj të zhvendosem edhe tek Fronti Shqiptar. Pse u ndoshkua kaq fort LSDM-ja? Çfarë nuk shkoi me këtë parti? Ishte vot nacionaliste kundër për disa vendime që ka marrë ajo, qoftë edhe përfaqësimi i shqiptarëve apo lidhej me keq qeverisjen e saj? Domethënë është kombinimi i disa faktorëve. Njëri është mos performimi edhe i Unionit Evropian, LSDM-ja i bëri ndryshimet kushtetuese pas marrëveshjes së Prespës, ku antarësum në NATO, por dështoj ta facilitoj hapjen e kapitujve me Unionin Evropian. Kjo filloj me një veto të prezidentit Macron, ajo korespondoj me zgjedhjet në Bugari, ku filloj narrativi nacionalisti Bugaris, edhe kjo i da një shtytje VMRO DPMNE-s, që të filloj me një narrativ antitrahtar për shqytjen e vlerave kontare, kështu më rap. Kjo, po nuk është e i vetë mishkak, LSDM-ja kishte një qeverisje 7-vjeçare, ka pas plot dështime, normalisht. E treta, LSDM-ja u tregu e path, i kundërshtoi narrativit të VMRO DPMNE-s, që ja definitivisht u tregu si shumë ma e aftë, ma e organizuar për lëvizjet me mediat, me narrativet, lidhur me bashkëqeverisjen me BDI-n, edhe imponoj një narrativ dy vitet e fundit se kjo nuk është qeverie LSDM-s, por qeverie BDI-s ku LSDM-ja ndimon, e tash për shikusit ujta serem, se kur thuhet se ja ke dhënë pushtetin BDI-s, hajtë më thonë ja ke dhënë pushtetin shqiptarve dhe e ke shqitë maqedonizmin ndaj shqiptarve për hirë të qeverisjes. Edhe kjo është ai narrativ i cili shkaktoj njërë një defetizm edhe të LSDM-ja, që reflektojnë në zgjedhjet e fundit, po gjithashtu shkaktoj edhe të rjekje e një krahu pak ma konservativ të LSDM-ja, i cili u bashkangjit Maksim Dimitrievski, partijës Znam, ose EDI, e cila doli prej gjirit të LSDM-s, kryetari i saj, dhe me thanë, doli prej gjirit të LSDM-s, prej momentit kër filloj këtë tension me Bugarin,
lidhën me marrëveshjen për përfshinësi të mirë. Domethënë janë disa ingredienca që shkaktuan këtë humbje kaq të thellë, të cilën nuk e ka pas LSDM-ja, edhe pse ka performuar shumë më keq. Të kaluarën kemi kaluar një fazë të privatizimit maqionis shumë të keq, të cilën e ka udhëzuar LSDM-ja, po nuk i shkaktoi kaq dëme, që edhe për ne gjithë që jemi, domethënë vëzhgues se marrim pjesë këtë proces, është dilema për të kalimin e tensioneve ndërretnike, siç kemi menduar këto vitet e fundit se ato janë zbutur. E shohim se edhe te kampi i majt, edhe te kampi i gjatë veçanërisht ka lëvizje nacionaliste, të cilët janë përfituese. Domethënë narrativi nacionalist është përfitues në zgjedhjet, që më shqetëson se kjo domethënë se edhe në zgjedhjet e ardhshme do të kemi ashtu narrativ, përderisa ai i fiton votat më shpejt se programet ose puna mirë bërë. Znam do t'i bashkohet VMRO DPMNE-s në koalicionin qeverisës? Po tash kemi koketime, dhe me thënë kemi një narrativ shumë më të butë, lijen dyert hapura, është shumë evidente se lideri i Znam, i cili ka qenë kundërshtar pikrisht i VMRO DPMNE-s, kur ka ardhur në pushtet, lëshon do sinjale zbutëse për interes, gjoja me kushte, Znam me VMRO-n kanë numra 10 fish më të vogla.